Sali Lari do t'ishtë në burg, sot, sepse Sali Lari ndërton pa leje. 3-4, 4-4. Sali Lari t'ja legalizuin, sepse Sali Lari është shok i partisë, shok i kryeministrit, po kemi parë gjithë fotën që kryeministri apothullën Sali Larit. Ty që ke 16 vite, që e kemë proces legalizimi, nuk të legalizon sepse ty nuk të puth në tull Edi Rama. Ja, dhe as njerëzve të thjesht. Pra, sot shkelet ligji, qoftë edhe me legalizimin, në mënyrë qëllimshme, që disa njerëz që janë miq, tafërt, shok, ngusht, partist, përfitojnë, ndoshta pjesa tjetër nuk i intereson fare, sepse mund ta shohin si pjesë elektorati, madje kjo edhe ju intereson atyre, sepse thonë, ti mbajmë zvarr peng aktualisht këta njerëz, ti dalin prag fushatës, ti themi prit se kemi një gjysmë zgjidhje dhe të vazhdojmë bëjmë ato maskaralliqet tona me vota. Pra kjo është edhe një skem që të rriqem ose këput.